thjesht do me ik fiksimin tente edhe ti më respektoj edhe më merr kuj po qefshi videot edhe ti ku s'kam punë me ty më jetar fosiksin për ta njëjtën direkt pop pop. Ja është mënyra vetme që fotot e tua do fshi nga telefoni im ose do ta baj jetën ferr çdo ditë. Unë jetoj në Francë, kisha njohur një person nga Shqipëria. Kisha rreth 5 muaj që flisja me këtë personin. Ku e njohë këtë personin? Nga TikTok-u e kam njohur. Kjo vajzë quhet Jenny, është 30 vjeçë dhe jeton prej disa vitesh në Francë. Personi që po kërkon t'ia nxjerrë jetën është një i ri nga Shëngjini me të cilin vajza ka patur një histori. Dy të rinjtë janë njohur në rrjetet sociale, kanë konsumuar biseda dhe çate, kanë ndarë konfidenca dhe sekrete. Histori të ngjashme që shpesh kanë fatkeqësisht një përfundim të njëjtë dhe lidhen gjithmonë me posedimin e videove dhe fotove intime. Gjatë lidhjes kishin disa gjëra që nuk shkonin. Një herë nëse zihesha me të, do i shkronte të gjithë kushërirave të mia, shoqeve të mia, duke marr hak sepse pasha nuk do merë më me ty. I bënë të follow, më ka thënë Jenny për ty këshu, se si për ty në muhabet. Duke parë se ka të bëj me një individ tepër posesiv, vajza vendos të distancohet nga i riu duke i kërkuar atij të mos e shqetësoj më, por këtu situata del disi jashtë kontrollit. Ishë ndarë disa herë me këtë person, sepse bënë të këshu për gjërash. Më thashtë do të hedhë fotot nëse ti ndash me unë, do hedhë videot. Gjërisa e bëri një herë, para 2 muajsh, edhe thashtë do të denoncoj polici, e fala. Thjesht e fala si njëri ti punën tante, unë punën time, mos i bëj më këto. Por pavarësisht pretendimeve, gjërat përsëriten dhe... A dy ditësh, prapë kishte bërë këtë gjë. Kishte bërë ftesë me emrin e mbiemrin tim, e kishte hedhur të gjitha videot intime, çdo gjë ku kishin shkuar videot, nuk e di sa like kishin marr. Këtu i riu bëhet konkret duke i bërë vajzës një kërkesë të drejtpërdrejtë. Më thotë që unë nuk i fshi videot e tuja pa ardhur atje, pa krye marrëdhënie seksuale me ty. Edhe sikur të më fushësh në burg ti, unë nuk e heq dot. Nga telefoni nuk e heq kurrë. Vetëm nëse më lënë që të vishte shpia jote dhe të heq fiksimin që kam me ty. Më ka shnjërzuar me video, pra ndaj ishte vetëm mundësi të kju. Në fakt, çfarë na tregoi 30 vjeçarja janë një pjesë shumë e vogël e asaj çfarë ka hequr nga shantazhet e vazhdueshme të këtij individi, i cili nuk ndalej në asnjë moment me përpjekjet e tij për të denigruar vajzën. Kur shkruaj unë nuk më pëlqen me mi pa mesazhet, mua më bosi interesant. Me ty unë me të kthyja sillej përgjigje sepse unë kam ka 2-3 muaj që... Kam thënë që nuk du të flasë më asë një fjallë me ty, sepse s'kam mos qa flasë me ty. Për se thukë shumë, për se pasë sikur... Nuk du me falë ma, për që duhet me të fi përgjigje ty? Sepse, kjo që të bërë në ty, ato duke drejti, kjo që të unë dhe të hapë profilit dhe postaj fotën. Oshë të drejta ime me të leonë në ty, momenti që nuk më pëlqenë dikush... Po që anë i mërti që... Kam kusë të drejtë për mund fotot në për rrjetet sociale. O njëri, nuk mund shme majti mu me zërma. A da me mlarë me forë se në hangre O njëri, se më interesu fare me ngjuh prasë lloj gjëje më. Po më edhe pragohen tani tash edhe fal mirë, mos ma caro trunin. Jam të fal fix. Iriu mundohet ta mbaj vajzën gjithkohon në presion për të arritur qëllimin e tij. Thjesht do me ik fiksimin tente edhe ti më respektoj edhe më merr kuj, por që e fshi videot edhe ti ku s'kam punë me ty më, jetar fosiksin për ta njëjtën direkt pop pop. Ja është mënyra vetme që fotot e tua do fshi nga telefoni im ose do ta baj jetën ferr. Çdo ditë. Kjo formë komunikimi vulgare dhe kërcënuese ka nga pas dhe planin e tij për të shpërngulur në Francë te shtëpia e 30 vjeçares. Momentin që unë do të vi, do rrikë shtëpia jote, do të jap telefonin, pa ama, a ke shans se po ishe me të futëm ta fos këtë atish. Me mua nuk ke shanse. E ke mobetin e prem. Qase të mi heq çfarë fotot e tua që mos ekzistojnë më në këtë botë, pa bon kamën ti si heq fotot. A ke shans? Refuzimet dhe lutjet e Xhenit për ta lënë të qetë kanë gjatë gjithkohës të njëjtat përgjigje. Rehur tash, fol mirë tash vtek nana. Tash e ke shkelje me kam që të bëjnë ty tani. Po, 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 lëri sekondër. Se unë të thash, unë nuk të gjithë më të rap ty e tonë veç a jeni marë, po një sekondë. Dhe ti si e as kush me majtë mu me varë. Po qatë kam barë, vari qatë kam barë, qatë kam barë, rap të ha, a në të jam t'i me ta mana? Pa e vari dhe smur me ndorë, pa mësa ha dhe në basi fmi, se ti ti ke tru fmijet. 30 vjeçarja zgjohet çdo ditë duke parë foto dhe video të publikuara në profilet që i riu hap dhe jo vetëm kaq, sepse personat të panjohur e kontaktojnë atë vazhdimisht. Situata bëhet e papërballueshme dhe vajza provon edhe një herë ta bindë ish partnerin virtual. Po mua pse duhet më bësh këto gjëra kur nuk të interesoj? Do un po ta kërkoj që mos ti bësh më këto gjëra. Sepse vetë kërkove me çu punën deri këtu, do mbosi. Po njëri nuk e kërkova punën vetë deri këtu. Të kam thënë që ditën që ke bër ato gjërat, duke më bërë foto, e duke më përdor fotot, mendon se un do të rrie lidhje me ty? Sepse unë nuk isha të shkuar nga ti. Ti u shkute nga unë dhe jam. Po çfarë do të kërcionë ti? Po çfarë po më bëj këto fotot? Po çfarë po më përdorje këto videot? Pse po qesh? Çfarë mos më qesh me ti, më ti e bëm ta.
inshallah nuk arrin puna deri aty, ku menojmë, se po arriti puna deri aty, ka për ta pa ton Shqipnia, edhe gjysma e Francës, edhe i dashuriat do t'i dali video në TikTok, ku të shkojnë ka i shimke, shimi vetë, si milion like, fotove, videove tuja që i shumë ekstravagante, që i shumë seksi. Do më kosh ditë që më ke njoftë. Shihet qartë që Iriu nuk ka as pak në mend të dorëzohet me çmendurinë e tij. Ai ka qëllim të vetëm ta dëmtoj sa më shumë këtë vajzë e cila ishte fajtore vetëm sepse kishte besuar tek ai. Për ta njohur nga afër dhe për ta bindur të heqë dorë nga ky përsekutim që po i bën 30 vjeçarës, shkojmë në Shëngjin, atje ku takohemi me prindërit e tij. Un jam gazetare nga emisioni Piranja, të Xheso ka bërë presion dikujt, një vajzë. Oh. Po. Po, presion. Po. Xheso. Po, Xheso. Në vajza që është në Francë. Po. Prindërit e shantazhuesit janë në dijenit e historisë të dy të rinjve, por ka një variant të tyrin të asaj çfarë ka ndodhur. Madje për të qenë krah djalit, ata akuzojnë vajzën si të paqëndrueshme mendërisht. Po, e smur. Kush është e smur? Po, është e smur edhe çfarë do thotë? Dakor, po them që është e smur. Po. Ajo vajza. Ajo vajza apo ku e dini më që është e smur me ilaçe? Se kena folur edhe mëatë. Po, dhe e keni vlerësuar që është e sumur, po? Jo, jo. Ajo ishte me ilaçe, me depresionin, di çfarë dhe problemi të kishte. Po tani, qa dhe atëherë, okej, okay, ajo mund ta shpjegoj, mund tjetë e sumur, po Xheso nuk është kërkush që të marrë video dhe fotot e gocës edhe ta nxjerr, ta publikoj në momentin që vajza huaj thot nuk dua. Sidoqoftë. Nuk jemi aty për të diskutuar mbi gjendjen mendore të një vajze, e cila nuk i ka asnjë borxh kësaj familje. Prandaj, dalim në kërkim të Xhesit, shantazhuesit të saj serial. Pasi nuk e gjejmë askund në Shëngjin, vendosin ta kontaktojmë nëpërmjet telefonit. Xheso, si je? Do më presësht të takoj diku dhe të merremi vesh të dy bashkë? Dhe shkrujën e përpallë të vitakaj. Pasi na premton takimin, Iriu një lloj si baba i ti nisë akuzoj vajzën si fajtore të asaj çfarë ka ndodhur mes të dyve. Gjeni si fillim, është një gocë që ka kalu një psikiatër edhe akoma vazhdon të pila që së të kësaj dite. Nga momenti në moment të gjërat e ndryshme, se kam lepër i nënës tamë, kujtë se kam bojë këtë punë, është e vetë një thamë që më ka që dhe i këtë dikë, se kjo është psikopate, femër, është idiotë. Po do të regojnë nga ofisë, se kështë. Unë që të jo. Kasësh në këto loj mënyre në prezencën time nuk ta lejoj. Në falë, këtë e falje. Dërsa na kalon takim dhe duket sikur ka reflektuar për atë që ka bërë, shantazhuesi ka telefonuar më një herë Xhenin, duke u rikthyer sërish në personin vulgar dhe të dhunshëm përballë vajzës. Çapone, më mori vesh tan familjet. A di se ke çu gjithë Xhenin kom? Do t'i kryj gjitha detet. Kur shkoj punë deri atje të bajdamëllu, ty jelle piranjave. Dhe që ma bani tragjike në familje, çove punën deri këtu mbash. Po ta nane, fotot i kam fshirë, si i kam marrë para si çdo gjë. Goj do ta fusën në jeta ime ty, edhe pse mund teku fotot. A ti a menon se e ka fotot unë dhe zdo hash kojti? Në këto kushte, kura i vazhdon kërcënimet për balë kërkesës për ta lënë të qetë, vendosim të njoftojmë policin. Sepse, për këdo duhet të jetë qartë një herë e mirë, që kur një vajzë nuk të do, nuk të do, prandaj, duhet lënë e qetë në jetën e saj. Kjo, lene dhe për ata trimat e tas tjeros që komentojnë kundër vajzave sa herë që ne publikojmë histori të tilla. Por, më përpara le të takojmë këto fenomen të shantazhit i cili duket se nuk e kupton as pak se sa e rëndër situata, prandaj, na takon ne që t'ja shpjegojmë. Unë kam çdo video të tënde, sa herë që ti ke folur me ato vajzë, unë kam çdo audio të tënde, sa herë që ti ke dërguar dhe gjithë gjërat që ti ke bërë, ti e pranon që ato video që ato kanë nisa ke nxjerr në TikTok? E pranon që ti ke hapur adresa TikTok-u? Po, vetëm një adresë. Sa herë duhet të të bëj blok ajo ty? Ti duhet janë nxjerrësh fotot dhe videot asaj në TikTok? Unë ka fut një lloj situate, për zotin e madh, nuk di çfarë. Nuk ka shkatërruar si njeri. Edhe pse ai ka pranuar gjithçka, 30 vjeçaria kërkon që të kontaktoj me të në praninë tonë. Ndoshta shumë gjëra nuk janë thënë akoma. Xheni, si je? Unë këtu jam me Xheselidon, ka pretendimet e veta të historisë, por ne këtu jemi për qëllimin që adresat të mbyllen dhe të fshihet të gjithë bisedat që ti ke me Xheselidon të mos i shkruash më, sepse thotë sa herë që unë i bëj blok, Xheni më shkruan. Është e vërtet? Nuk është saktë vërtet. Xheni ai që ka hapur mbi 60 adresa që më ka shkruar dhe që vazhdon prapë dhe unë mund t'i jap në fakt tani që ka 7-8 adresa që më ka shkruar.
Akoma e ke TikTokun me emrin tim dhe videon sa po e fshive tani. Unë jam plotësisht dakord me fshi fotot, duke kuptuar gabimin që un kam bërë, do t'i fshi gjitha gjanat e tuja në këtë moment. Ore, s'kuptohet gabimi duke nxjerr dhëmbët, duke qeshur. Jeso vazhdon të mos e marr as pak seriozisht bisedën që ne po bëjmë me të. Dhe shihet qartë se gjitha çfarë po ndodhi duket një lojë, pavarësisht se bëhet fjalë për dinjitetin e një vajze që kërkon thjesht të lihet e qetë në jetën e saj. Ai çishi videot e mia. Nudo gjys nudo. Unë që ti kam dërguar ata video, ti kam dërguar me mirë besimin sepse kisha 5 muaj që flisja me ty. Po për në çdo gjë, po të flas shumë drejt për drejt. Ai ke bërë çdo gjë. Çfarë ta kam bërë, mos e ke merituar? Çfarë kam merituar më? Çfarë kam merituar unë? E kam bërë një vaj sipër. Po pse tani thua e kam merituar? Çfarë kam merituar më? Sepse që situatën deri në këtë pikë kisha fjalë. Që mbani më. E kam merituar kjo që ti ta nxjerrësh? Që nxjerr kjo. Ta denigrosh nëpër TikTok? Jo, jo. Po çfarë? Kjo më nxori mua nga vetja dhe unë e bana tash. Pa vedije, se me vedije sa kisha bë. Po ti sa po ma thua e ke merituar? Sa më siguron ti mua që do ikësh nga këtu dhe se bën më? Po nuk e baj ma që ja ku jemi këtu, po veç duqet të mi fshin skin rekordet. Po dhe i fshia jo se nuk ka qari duhen asaj. Dhe i kërkosh ka ligë ofis. Në më që ti kërkoj falje, mëse e kam dash dreqin e markum. Nuk është kështu dashuria. Kur mendojmë se gjithçka u mbyll në paqe, shantazhuesi kërkon të hap një tjetër front beteje. Kësaj radhe, me ne. Versionin e historisë ta tregova për fillimin fund, pranoj gjitha gabimet e mia, ama unë nuk kam nevojë për moral, se jam okay. Po ju ke nevojë për moral, ata, të mos kishe nevojë për moral, nuk ishe këtu me mua duke folë për këtë lloj gjëre dhe për gabimet që ti ke bërë. Kur bëhet fjalë për Jason, kur bëhet fjalë për femrat, janë të paprekshme. Po jo, më jo, edhe për Jason, edhe Jason është i paprekshëm në momentet të caktuar, po jo Jason të marr foto të ish të dashurave të veta dhe ti përdor. Jo, ti je shumë Jason të tjera si puna jote. Veshëm okay. Gocat e kanë drejtë. Jo, edhe çunat kanë shumë të drejtë. Kur është për të dhënë të drejtë çunave, u jap edhe çunave. Mirë, më jona, okay. Dakord. Dakord. Po, vazhdoj. Në fakt, ne kemi mbaruar, por Jason ka ende një pengesë të fundit. Atë më të vështirën.